Maritore Turizmi dhe Ekonomisë së Zonës, zëvendës kryeministrja Belinda Balluku, njëherë është dhe ministre infrastrukturës dhe energjisë, ndosë sot zërin e qytetarëve dhe vizitorëve të huaj për aksin rrugor më të ri. Hapja për qarkullimin e automjeteve të rrugës Orikum Dukat me gjatësi rreth 15 km shkurton maksimalisht distancën drejt Bregdetit dhe jep një frymarrje të re turizmit dhe ekonomisë së zonës. Zëvendës kryeministri Belinda Balluku njëherë është dhe ministre infrastrukturës dhe ekonomisë. Ka postuar sot një video ku qytetarët flasin për këtë investim të qeverisë. Unë kam punuar, tu punoj me skrepa, kam punuar, rruga është super fare. Zgjidhja më e mirë që është bërë, kjo është gjë më shumë e mirë. Me rrugën që ishte andaj, ka shpëtuar shumë fare. Të gjithë shoferat të tjerë që kemi takuar e kështu që flasin, të gjithë janë të kënaqur. Unë do vit pas 7 ditësh, shumë mirë, shumë mirë. Është do në mesin e sigurt në rrugën e sigurt, shumë mirë.